Përshëndetje të dashur bashkëdhetar shqiptar, besoj se 3,5 milion njerëz janë jashtë dheut, shëgojnë në Tiranë gjykatën kushtetuese. Sidomos edhe në Shqipëri, shqiptarët e ndershëm i kanë sytë dhe kushtetuta. Të dashur shqiptar, unë e thash edhe në orën 3. Ata mbrëm kanë ndeju deri në orën 1:15 të natës. Përsëri sot, pavarësisht se gazetarët thonë kanë qenë me 11, ata kanë qenë në orën 8 dhe deri tani janë atje akoma. Të dashur shqiptar, sot është ditë e fundit për kushtetutën. Nëse kushtetuta nuk vepron sot, mbajeni mend nga kushtetuta do arrestohen, jo një, po një 2 veta. Për arsye që e kanë bërë qëllimisht për ndaluar arrestimin. Nuk është puna vetëm e zëvendës kryeministres, por është puna e shumë, si që thash e në orën 3, është puna e arrestimit të Berishës, arrestimit të familjes Berishës, arrestimit të zonjës të kryeministrit, ajo duhet arrestohet urgjent para Edi Ramës, sepse Edi Rama, si që kam thënë, duhet arrestohet minutën që ne largohemi. Pavarësisht të dashur shqiptar, Berisha me lapajn e lapajve, do me thënë, të dy bashk mundojnë të bëjnë demonstratë më datën 10. Të dashur shqiptar, mos bëni gabim, sepse ata u përdorën ju, u përdorën për veten e tyre, a i sheh lapaj që si vete njeri, edhe Berishës, për arsye se radhën e parë që e bën demonstratën, janë paguar nga Edi Rama dhe nga Berisha. Me parat tuaja, sepse po i harxojnë parat tuaja, ne do t'u kthejmë ju. Të dashur shqiptar, mendojnë që të bëjnë një revolt, sepse sot s'ka rrugë dalje, do dalë 4-4, do me thënë në favor të Spakut, ose 5-3. Do me thënë, do hidhet, sidomos Beci, i them edhe njëherë, dhe ata unë e di që dëgjojnë, sepse e din që qa po bëj unë, dhe e din se kush jam unë. Pra Beci të them, karierën tënde, moshën që ke, bëhe me sukses si ata 3 tjerë. Mos dëgjoni Genti Ibrahimin, Genti Ibrahimi është i Soros e i Sorolobëve, është i Berishës dhe Edi Ramës. Ata qëllimisht e shtyn, mos i dëgjoni, sidomos i them Fiona Papajorgjit. Fiona Papajorgji, mblidhe mendje sot, se për ndryshe dhe ti do arrestohesh së bashku me Gentin. Për arsye se ju e keni ndaluar arrestimin. Ju po bëni çmos, duhet ishin të arrestuar zonja e Edi Ramës me kohë. I biri ti duhet ishte arrestuar. Sidomos do ishte arrestuar kryetari i Kuvendit Peleshi. Duhet ishte arrestuar urgjent deputeti i Librazhit. Duhet ishte arrestuar urgjent së bashku, pra të dashur shqiptar, këta janë pengesa. Këta kanë bërë në mbrojtje të kushtetues, këta nuk e hoqën 7501. Pra arsye 7501 duhet ishte hequr para disa vjetëve. Ibrahima e ka qenë dhe kryetari KLP-s. KLP-ja, do me thënë ata që zgjedhën kryetar e Spakut. Ka qenë kryetari KLP-s. Nga kryetari KLP-s e shpun qëllimisht kryetari, do me thënë nuk është kryetar, mendojnë që ta bënin në gjykatën kushtetuese. Të gjithë njerëzit, pra, i them gjykatës kushtetuese, delni në moment se kini që në mëngjes dhe gjithë shqiptarët po shëgojnë, mos bëni gabim, sepse do bëni pishman, sepse gjithë shqiptarët që më shkruajnë janë gati të vinë, dhe të heqë zvarë. Për arsye se ju jeni shkaktar, ju duhet, ne e dim çfarë diploma keni, po pengoni shqiptarët, po pengoni arrestimet, po pengoni të marrë frymë Shqipëria, se ka 82 vjet që nuk merr frymë, ka 82 vjet që vritet, vidhet, poshtërohet. Pra ju jeni shkaktarët, ju ishët ata
ata gjyktar të kushtetutës që ndaluat arestimin e ministres të jashtme që ka emrin Gjaçka si e ka emrin ajo, që ajo ka vjedhur gjithë Bregdetin. Pra, ju e ndaluat. Dhe Edi Rama, që është bashkëpunim me atë, bashkëpunim me hajdutët të gjithë, a i përsëri e bëri deputete për të mbrojtur. Pra, të dashur shqiptar, tini të qartë, këta nuk kanë imunitet. Edhe deputeti Braqa, që doli para ca ditë dhe tha, ne s'kemi imunitet. Kanë 3-4 vjetë që është hequr imuniteti. Po këta e bëjnë qëllimisht që të mbrojnë veten e tyre të dashur shqiptar. E bëjnë qëllimisht. Pra, sot ka rritur të gjithë syt i kanë, ai pallati që ishte i Enver Hoxhës e interesant. Në atë derë që hynë të Enver Hoxha, në atë derë hynë dhe këta. Dhe gazetarët presin jashtë derës, ka shi zyrës të Mehmet Qeu, do me thënë sot, është zyra e Edi Ramës, e Berishës, e Majkos, e Ilirit, këta kanë qenë, do me thënë, kryeministër e këto 35 vjetë. Të dashur shqiptar, Arben Kraja, po i them e njëherë, Arben Kraja, që jenë në SPAK, Berisha para 2 ditëve, të hënë që kalovi, doli në publik, në televizor, për para jush, dhe tha, e gjeta Arben Krajën duke nëmëruar parat. Unë e di që s'është e vërtet, por, dil në publik, sepse a i thot që ti nëmëronje parat, është kundra ligjit. Do me thënë del në publik dhe i thot popullit shqiptar, Arben Kraja është komunist, fjalët e Berishës, është spion dhe e gjeta duke nëmëruar parat lartë, Arben Kraja. Pra, Arben, unë e di që ti ke gabimet, unë e di që ti ke vila, ke bërë kërdin, por dil në publik, një qoftë se ti nuk del brenda javës që të vi, ti je shkaktar edhe e ke bërë qëllimisht. Pra, unë kam thënë dhe po them, disa të SPAK-u do arrestohen ja 4 veta, që kanë bërë gabime fetale, që kanë ndaluar arrestimet, sepse nga PD-ja të dashur shqiptar, nuk është arrestuar asnjë. Ministrat e tyre, bodua me shok, kanë vjedhur parat e dynjas. Ne kemi blokuar në Amerikë, vila, apartamente të këtyre. Pra, arrestimet do bëhen të gjithë ministrat që kanë qenë në kohën e Berishës, zvendës ministrat. Ne kemi gjithë dosjet e tyre që kanë vila, hotele, miliona e miliona dollar. Pra këta dashur bashkëdetar shqiptar, këta punojnë së bashku. Duhet të kuptoni një gjë të dashur shqiptar. Sot, Edi Rama, Dashamir Sulën. Dashamir Sula ishte deputet për kaq vjet. Një prokuror, një komunist, një spion, një familje komunisti. Edi Rama i tha, o gjeli detit, sot e emron, do me thënë, e emron në punën të re. Pra, gjeli detit sot e emrohet në përse, të dashur shqiptar. Të gjithë këta, që është nga Pekini, që ka restorant, ku i gjeti parat, që me restorant, pra, të dashur shqiptar, ju e shini dhe vetë. Ky është Dashnor Sula. Ky ishte prokuror. Ky është një familje komunisti, ishte me Berishën. U shkëput nga Berisha. I njëjti njeri, i tha Edi Rama në parlament para ca kohe, o gjeli detit. Sot e emrojnë gjelin e detit, kryetar në ministri, do me thënë krye ministri, më falni, drejtor i krye ministris, do me thënë, heqen një tjetër ven këta. Ja pra të dashur shqiptarë, këta janë bashkë. Këta u kanë soptuar ju.
Ky person do gjë karriket para ca kohe. Ky person i do gjë karriket. Ky person gjoja bente rëmuj, shante edit. Ja ky person përsëri, por nuk ka fatin të ullet në karrike, sepse dashur shqiptar, minutën që arestohet Balluku, do arestohen me qindra dhe me qindra të tjerë. Pra, kushtetut, ju gjukat e kushtetutës që jeni 5 veta që dualt kundërshtim. Orgjen Dilli, nuk kini ku fshieni, nuk kini ku vini, mos mendoni, mos vini si çvajti Edi Rama me avion privat në Vatikan. Nuk kini ku vini. Edhe Edi Rama ishte në Vatikan, ku s'po kërkon strehim politik, ku s'po kërkon të strehohet. Jo në Vatikan, o Edi Rama të vesh, ke vajtur me zonjë dhe me djalin, të dhanë dhe ca lule, vajte me avion privat, pra po shpezon parat e shqiptarëve. Pra Edi Rama, dil si shtë thash para spakut. Dorëzohu para spakut dhe thuaj realitetin. Sepse ti do dënoj shumë rënd. Ti e dënuar në Amerikë. Për shumë kohë. E dënuar sepse edhe Amerikën deshe ta gatronje, ish një evbjas, që a i erdi për të bërë biznis, për të marë parat e shqiptarëve. Si që kanë marë shumë ambasador, ju, si në mos ti Edi Rama, edhe Berisha, u keni dhenë ambasadorëve tuaj miliona $. Ja pra po dalën e telefonët, po dalën e kompjuter çdo gjë, le para u keni dhenë, po keni përdorur dhe vajzat shqiptare. Për këtë do jepni llogari para shqiptarëve. Unë gjithmonë i them shqiptarëve, a doni gjyq popullor, u kam thënë 1000 herë, jeni në dorë tuaj. Të dashur shqiptar, ne jemi drejt rrugës të shkojmë në zyrat e reja. Programi i shpresës të kombit është program për shqiptarët. Po e lexon gazetarja çdo ditë dhe kjo është prodhuar dhe vendosur që më 2001 me firmën time. Do me thënë që a here është bërë që pensionistit marrë $600, që polici më 2 javë të marrë $1200, arsimtarët të fillojnë me $1000, nga klasë e ullë deri në 4-5 klasë, më lartë 1500 deri me 2500, sidomos ata që janë me diploma, po pamarësi se këta që janë sot, këta janë me diploma false. Po e kam fjallën me ata intelektual, profesora, që janë pa punë, që i kanë lënë në heshtje. Ata do kërë, dhe unë u bëj thirrje profesorëve, që janë pensionistë, që janë vërtet intelektual, e janë në shpresë e kombit të regjisojnë, të paktën tini një vit, të hapen shkollat të rregulla. Ti mësoni mësues të rinj, të mësoni sepse shqiptarët janë mbyllur shkollat, qëllimisht, është bërë 7500, qëllimisht, shkollat janë mbyllur qëllimisht. Çdo shqiptar nuk ka më shtëpi, sepse këta i kanë zoptuar. Pra të dashur shqiptar, erdhi koha e juaj, më keni shkruar gjithmonë dhe më thoni Pilinçi, na ke thënë me data, po dashur shqiptar. Unë va kam thënë me data. Por ja pra, këta 5 veta që shihni ju, këta i kanë ndaluar. Këta janë më të korruptuar që ka patur kombi i Shqipërisë. Këta janë milionerë. Këta flenë në dollar, dyshegjet e tyre janë me dollar, të dashur shqiptar. Nuk janë si dikur ne, shqiptarët, i bëmim minderët me kasht, që s'kishim. Këta i kanë me dollar. Ne e dim. Ne e dim kur umblodh, dije. Ne e dim çfarë po thonë sot. Jemi në atë gjendje që të dim çfarë thonë. Hidhen e përdridhen. Agent Ibrahimi bërtiste. Pra, kron t'i bi me vete. Sepse e di vendin e burgut ku e ka. E di arrestimin që do bërë. Për dëmin që ka bërë Shqipërisë. Për kontakt që është bërë me Sorron e Sorrolopit. Për diploma që ka falso. A i se di çdo të tot jurist. Këta nuk e di çdo të tot jurist.
këta të katër. Pra, të dashur shqiptar, gazetarët po presën atje, unë po u them hapur dashur shqiptar. Ditën që ne shkojmë në Zyrët, dhe qofse ne betojmë më darkë, të nesmen, Pilinçi pastron varret e grekëve të mos ekzistojnë në tokën e Shqipërisë. Pastron me çdo kodrë që kanë vënë kryqe, vend e pa vend. Ne jemi musliman, ne jemi katolik, krishterë dhe ortodoks. Po jo vend e pa vend, sepse eshtrat janë në kryqëzyrë, janë eshtrat e patriotëve dhe të fëmijëve. Por, më të hyrë kryqëzyrës, kanë bërë varret, i kanë bllokuar, merohet dashur shqiptar në tokën e Shqipërisë. Po si mund të harrojmë ne? Ai personi që vrau 2 ushtarë, një oficer dhe një ushtar në gjumë. Po si mund të harrojmë ne që flamuri grek ishte 20 herë më madh se flamuri shqiptar? Jo, nuk do ekzistoj flamur grek në tokën e Shqipërisë. Vetëm flamuri shqiptar, këta 2 flamur do t'jenë për tërë jetën, dashur shqiptar. Asnjë flamur tjetër. Pra, erdhi koha të dashur shqiptar, erdhi koha juaj, e di që jeni të mërzitur, e di që prisni arestimet pa fund. Si që thash për para, unë vërtet kam thënë me data, sepse duhet ishën arestuar para 6 muaj. Sot do t'ishte Shqipëria me president, për arsye se për 3 muaj do t'jetë kryeministri, qeveria teknike, për arsye për të zgjedhur me vota të lira direkt nga shqiptarët që s'ka ndodhur në jetën kurrë. Kjo ishte qëllimi qeverisë teknike. Sot do t'ishte me president, për arsye se nuk do ketë me kryeministër, po do ketë 80 deputet, 41 senator dhe do ketë me president dhe 13 ministra, që t'i shërbejnë kombit dhe ata janë shërbëtorët të Shqipërisë. Nëse ata ministrat nuk veprojnë dhe mashtrojnë shqiptarët, në atë minutë pezullojnë dhe arestohen. Nuk ka më vjedhje dashur shqiptar. Ka kompjuter, çdo gjë do shëgohet, çdo gjë do kontrollohet. Siç kontrollojmë sot Engjël Perën në majt malit, ashtu do kontrollohet. Shqipëria do bëhet të dashur bashkëdhetar, do habiten të tërë. Mua më kanë erdhur në zyrë dashur shqiptar, sot e para ca ditëve, shkencëtar. Shkencëtar që ju do habiteni, që kanë lajsencën, patentën, që ata do kontrollojnë dhe gjithë elektrikun me anën e diellit. Janë shkencëtar, do habitet bota, sepse janë më të zot, kanë krijuar që nuk e bën dot as Kina, as në Gjermani, as Evropa. Atë që kanë bërë ata, janë gati për t'i shërbyer kombit shqiptar dhe për t'i shitur botës. Pra, me bisedën që ka bërë ata, do të mlidhen, janë mbi 8 veta, plus do vinë 10 veta nga Evropa, pra të bashkohen bashk, janë shkencëtar që i thonë vërtet, shkencëtar që kanë bërë punë në Evropë, dhe ka rritur intelektualët e janë në shpresë e kombit të shpëtoni. Të dashur shqiptar, unë jam i bindur se gjykata kushtetuese, nëse nuk e jep sot lajmin, ajo do arrestohet disa veta. Prisni dashur bashkëdhetar shqiptar, unë mund të dal e më vonë, po ne po i shikojmë, tashi në minutë që unë flas, ata janë në zyrat të ish Enver Hoxhës. Pra, dashur bashkëdhetar shqiptar, prisni pa durim, arrestimet do bëhen, do habitin edhe ju. Ne do shkojmë qeveri shumë shpejt në zyrat e reja, t'i shërbejmë popullit shqiptar. Të dashur shqiptar, natën e mirë dhe miru pafshim nesër. Unë përsëri do jap aty ku jam me shtëpi, do jap nga residenta ime, do jap lajmet. Po përsëri sonte mund t'japëm lajmet. Natë e mirë dhe miru pafshim nesër përsëri intervistë në orën 3.